ku dhe, dhe i gjithë prodhimi shihet dhe konsumohet tu. Dalin ca të tjerë atje bëjnë shfaqje me derdhje qumshi në rrugë. Ndërkohë që ne prodhojmë në vend 95, 97 varion përqind të produkteve të qumshit. Tani si mund t'i prodhoj në vend? Si mund t'i mbuloj vendi 95-97% produkteve të qumshit, ndërse këtu, siç thuhet në televizor, kanë ngordhur të gjithë lopët, janë zhdukur të gjitha delet, janë arratisur të gjitha dhitë. Kush e bën me qumsh? Mushkat? Apo e bëjnë analist? Që darin atje dhe skërmiten në mënyrën më të shëmtuar, duke i hedhur dhe më shumë benzin një zjarri që është ndezur gjetke dhe që rrezikon të përsëlloj e të djegë gjithë dynjan. Në rastin konkret, e thamë ministja, është rritur shumë ndër veprimi me qeverinë i gjithë sektorit.